Mbi 1500 studentë Universitetit Bujqësor të Tiranës u diplomua në një ceremoni madhështore në ambientet e Universitetit Bujqësor të Tiranës. Ministra e Bujqësisë Frida Krivca nën kujtimet e saj, gati 21 vite më parë, ministra inkurajoi studentët të njohin, eksplorojnë dhe të duan terrenin shqiptar të bujqësisë. Ditën kur kjo ceremoni në fakt ndodhi për mua, as nuk kisha imagjinuar që destinacioni im 21 vjet më vonë do t'ishtë e kërë sot shumë, që të jem ministri i bujqësisë dhe zhvillimit rural. Destinacion në të cilin, në fakt, kam nderin të mund të dirigjoj mbi 2000 punonjës të bujqësisë, të mund të ndikoj politika publike për fuqizimin e një sektori i cili punëson gjysmën e popullsisë së vendit, të ndikoj në përmirësimin e cilësisë së jetës në zonat rurale, dhe të ndihmoj zhvillimin e një sektori që jep kontribut të brendshëm në prodhimin e brendshëm bruto të ekonomisë shqiptare. Kështu dhe ju, pas investimit të bërë në këtë universitet, tani dilni dhe eksploroni terrenin shqiptar të bujqësisë. Krivca ju tha studentëve se Ministria Bujqësisë mbetet një mundësi e hapur punësimi për ta. Ajo ju tha studentëve se bujqësia është një rrugë e mbar zhvillimi, ndërsa shtoi se bashkëpunimi i akademisë me politikat është një binom i suksesshëm. Rektori i Universitetit Bujqësor të Tiranës Fatbar Sallaku, në fjalën e tij, uroi studentët për diplomimin.